Po menoj, pas me je. Nashta dhe para me je, se jën artista shumë të... Ka shumë artista të ndajte na. Shumica për tyne i jën edhe mis të mi, si puna për shemull Ermal Fezullahut, ose Blero ka balada shumë të bukra, që te disa për tyne ka me dhone dorë pak. Flori është, qa kena me thonë, ma shumë. Alban Skendera është pak ma ndryshe, dyqysh, më duket, po edhe ajo më pëlqen shumë. Trit, Illimani, top, kështu që ka sa dush. Ka sa dush. Ka femrat të baladat, ah, se di. Po. është kjo gjallistë e madhe, po. Shkurt e Gashi definitivisht është super. Edhe Pandora mu pëlqen shumë vokalisht.